My pleasure. Kënaqësia ime. Sir Jeffrey, do të nisja fillimisht me atë ndjesinë personale. Jeni në Prishtinë për të dytën ditë. Si ndiheni në Kosovë kur vini? My personal feelings Ndjenjat e mia personale me siguri of no value nuk kanë ndonjë vlerë apo nuk janë të interesit të veçantë. Gjithmonë përpiqem që t'i eliminoj apo çdo referencë për ndjenjat e mia. Ndryshe nga ndjenjat janë çështjet e interesit. Kur vi në Kosovë, gjithmonë është me interes. Dhe nga një herë, shqetësues apo brengosëse, sepse historia juaj e kohëve të fundit prej luftës, 25 vite më parë, pak më shumë se 25, jo gjithmonë nuk i ka shërbyer Kosovës për të mirë. Dhe ka arsye që të nga njëherë të fshehura, nga njëherë të qarta, përse kjo histori nuk ka qenë e drejtë për ju dhe sa herë vi këtu, gjej që interesimin në problemet historike dhe të tanishme dhe jam interesuar dhe jam i stimuluar për të gjetur pse. Me shumë rëndësi kur.